në Washington DC me Erionin nga Tirana. Jo Lali, po është një Erion tjetër që ka 22 vjet. Dhe shikoheni këtu, ky më mbron mua këtu. Shikoheni. Përshëndetje ata. Përshëndetje, përshëndetje, mirë se erdhën në Amerikë. Mirë se erdhën në Amerikë, shef. Mirë se erdhën në Amerikë. Hajde, God bless United States, God bless Albania. God bless Albania, God bless you, sir.